Lulja e Majit. E kujt është kjo këngë? Pierin a shiku drama e muzikantit të talentuar në komunizëm që pënonte në Torno e kompozonte këngë magjike. Lulja e Majit, apo si quhet ndryshe Tango e Bunës, është kënduar në Shkodër atje ku dhe ka lindur. Kësaj këngë i janë bërë tokë krijuese dhe tjera qytete, sepse tek e fundit kudo ka të dashuruar dhe të brengosur nga dashuria. Kudo ka një lule maji dhe për çdo njeri do të kishte një këngë apo serenat. Kjo këngë është kënduar në Korçë, madje shumë e dinin se është serenat korçare, sepse si të tillë u përpoqën shpesh ta sjellin pas viteve të 90-ta. Këngëtar me zë gjatë kohës së komunizmit. Po t'i pysësh korçarët të thonë, Lulka e Majit është një serenatë për Korçë. Po t'i pysësh kosovarët të thonë, heu, hala, se ke marrë veshë o Shqipës është kaj kë gjakovare kënume prej ismet e pejës e kështu me radhë. Se cili tenton t'i vendosë më hyrin e vetë, gjithse kush kërkon t'a hipotekoj dhe t'a shpalë pronë të vetën, lufta për këngën vazhdonë. Por e vërteta është se kjo këngë është kompozuar nga Pierin Ashiku në vitin 1954. Kënga ka udhëtuar në kohë dhe hapësirë në mbar shqiptare, por në të vërtetë ajo është këngë e kompozuar nga Pierini dhe për Shkodranët është Tangoja e Bunës. Ka vite që muzikanti i talentuar Shkodran është larguar nga kjo jetë duke marrë me vete brengat dhe hidrimet që shkaktoi jeta në diktaturë, por ka lënë pas një krimtari të jashtëzakonshme artistike. Lulja e Majit është më e bukura këngë e Pierin Ashikut dhe ndër më të bukurat këngë të muzikës shqiptare. Tingujt e saj të vihen brapa dhe të shoqërojnë gjatë gjithë pjacës pedonale të qytetit të Shkodrës si hije të ëmbla. Por ti je vyshkë e më s'ke erë, lulet e tua për mua s'kan më vlerë. Nuk je ti lulja e bukur e ditës së majit, por je lulja e këngës cime të vajt. Kur e dëgjon ajo provokon me të njëjtën magji dhe me vibrimet e më të akulltës zemër që mund të ekzistojë në botë. Ka shtektuar kjo lule pothuajse në të gjitha trujet shqiptare, duke mbetur si një ndër këngët më të bukura të muzikës tonë. Ashiku nën diktaturë. Por cili është Pierin Ashiku? Ai që e la këtë pasuri të bukur muzikës shqiptare, ishte bir i një familje me tradita në Shkodër që u përsekutua ashpër nga regjimi komunist. Pierin Ashiku ishte kompozitor, instrumentist, humorist e kant autor që i këndoi tërë jetën me shumë dashuri Shkodrës dhe njerëzve të saj. Njeri i dashur dhe me shpirt polidimensionale, ai u la në internim virtual në mes të qytetit.
Ai, përnante si punëtor në ndërmarin o shqimore, ku me gjithatë u aktivizua duke krijuar e drejtuar grupin e stradës të kësaj ndërmarje, i cili fitoi çmimin e parë për grupet amatore. Atje këndoshin këngë që kompozoheshin nga Pierin Ashiku, të cilat nisën të këndohen shpejt në përrugicat e Shkodrës, por edhe të qyteteve të tjera. Më vonë u bë pjesë e stradës së Shkodrës në orkestrën e saj, por shpejt u largua për t'ju kthyer zanatit tashmë si agjustator në parkun e automjeteve, por edhe aty ai nuk u dorëzua, por krijoi një grup amatore strade që konkuroi densisht në shumë takime kombëtare dhe mori çmime të para. Krijoi parodi të shumta dhe kompozoi shumë këngë të paharrueshme që këndohen edhe sot, mbështetur kryesisht në motive popullore shkodrane. Krijimtaria e mirëfillt muzikore e kompozitorit Pierin Ashikut përfshin 140 këngë e shumë parodi e intermezzo muzikore. Në kohën e diktaturës, këngët e tij janë kënduar me sukses në dekadat e majt, si për shembull këngët Një zog i vogël dhe Ermira. Por kur nuk u publikua emri i Pierin Ashiku si kompozitor i këtyre këngëve. Ai mbeti anonim, ashtu siç mbeteshin shumë krijime me autor popullin. Me 21 shtator të vitit 1995, Pierin Ashiku ndroi jetë në qytetin e tij në Shkodër, por la pas një krijimtari të vyer muzikore, ndër të cilat e më e bukura e Lulja e Majt. Radio Lyra. Si e lulja e bukur e dismoji, por je lulja zemrën ti me duaji. Si e lulja e bukur e dismoji,